E gjatë ditës së sotme, partitë politike në vend kanë shpalosur ofertat e tyre para qytetarëve në komunat ndryshme të Kosovës për zgjedhjet lokale të 17 tetorit. Ndjekim tani të përmbledhura këto aktivitete. Kryetari vetëvendosjes Albin Kurti ka qëndruar në Gjilan duke kërkuar mbështetjen e qytetarëve të kësaj komune për kandidatin e vetëvendosjes për kryetar Alban Hyseni. Kurti së bashku me Hysenin kanë vizituar disa biznese si dhe kanë takuar qytetarët e Gjilanit. Kemi plane, kemi zotime dhe gjithashtu do të udhëheqim me njerëz të pakorruptuar e të pakorruptueshëm. Faleminderit shumë e urime të gjithë kandidatëve për asamble, urime Alban Hysenit dhe gjithë qytetarëve të Gjilanit për fitoren që na pret. Ndërsa kandidati për kryetar Alban Hyseni ka thënë se në programin e tyre qeverisës përfshihen grup mosha të ndryshme duke siguruar se gjatë 4 viteve të ardhshme do të qeverisin mirë. Për brenda programit tonë për qeverisje, kujdesi veçantë, trajtimi veçantë do të shkuar të ri. Kemi filluar nga arsimi, ku ne e shohim të ndërlidhur ekonominë e arsimit përmes praktikës në punë, e kjo bëhet përmes shkollave profesionale. Ne besojmë që roli proaktiv i komunës në këtë situatë do duhet të ishte në sigurimin e marrëveshjeve përmes kontakteve të drejtë për drejta e takimeve me sektorin publik e privat, duke mundësuar kështu që të rinjtë përtej praktikës obligative në shkollë, të kenë mundësinë të ndjekin praktikën edhe përtej orëve obligative në punë. Drejt funksionalizimi shkollës së mesme të bujqësisë në komunën e Gjilanit. Disa miliona euro investime, teknologji e fundit e 22 hektar tokë. Këto janë disa prej shifrave që i posedon kjo shkollë e për fat keq tani nuk është funksionale. Brenda mandatit tonë të marrë do të qëndrohet në një prej qendrave më atraktive për tritë e treja të qytetit e bashkë me të edhe do të shërbej për krijimin e vendeve të reja të punës dhe përgatitjen e profesionistëve të së ardhmes. Hyseni po ashtu tha se brenda listës së vetëvendosjes për këtë komunë, 40% prej tyre janë gra dhe se në programin e tyre qeverisës parashihet përkrahja e grave në ndërmarrësi e biznese e në veçanti në zonat rurale. Kandidatja vetëvendosjes për kryetare të Gjakovës Mimoza Kusari Lila gjatë ditës së sotme ka vizituar shoqatën e të verbërve në këtë komunë. Ajo ka premtuar projekte konkrete në përmirësimin e infrastrukturës për këtë kategori të shoqërisë në mënyrë që siç u shpreh ajo të ketë barazi për të gjithë personat me nevoja të veçanta. Një prej synimeve tona është që menjëherë në vitin 2022 të fillojmë që t'i adaptojmë së pari objektet publike dhe pastaj qesim kritere edhe për objektet private që të kenë në rampën, që të kenë ashensort, apo të kenë edhe format e sinjalistikës në mënyrë që hyrja dalja në objekte publike, që ofshin ato, do më thonë, që janë në pronësi private ose në pronësi të shtetit, të jetë për të gjithë e njëjtë. Kusari Lila po ashtu ka vizituar edhe shoqatën e të shurdhërve për të cilët premtojnë mbështetje, sidomos për bizneset që punsojnë persona nga kjo shoqatë. Mimoza Kusari Lila ka takuar edhe përfaqësueset nga shtëpia e sigurt, të cilave u premtoi përkrahje sidomos në fuqizimin ekonomik të tyre. Ajo çka duhet tash bashk në avancim të kësaj agjende është të gjejmë format e bashkëpunimit në të cilat fuqizimi ekonomik, pavarësimi, reintegrimi i viktimave bëhet fokus, por ka edhe qëndrueshmëri si proces. Do të thotë një grua apo një vajzë viktime dhunës në familje, të mos ndihet se e para janë arsyet në cilat ajo ka kontribu që është viktim dhe dyta që shoqëria e pranon dhe vazhdon jetën duke nxjerr vlerë nga përvoja tash me ndihmën edhe institucioneve mbështetëse. Në kuadrë të kampanjes elektorale, ajo takoi edhe përfaqësues të shoqatës e intelektualve Jakova, për të cilët po ashtu premtoi përkrahje të parezerv gjatë qeverisjes së saj katërvjeçare. Kryetari PDK-s Memli Krasniqi ka qëndruar në Mitrovic, ku ka thënë se si rallëherë e pak kund tjetër, zgjedhjet lokale kanë rëndësi etike për këtë komunë, sepse siç u shpreh ai, qytetarët e saj kanë mundësinë të udhëhiqen nga një njerëz i ndershëm dhe profesionist me integritet, siç është Bedrin Hamza.
ndërsa Hamza, i cili garon për të marrë udhëheqjen e Mitrovicës, tha se në këtë qytet do të qeveriset me njerëz të mirë, të ndershëm dhe të ditur. Do të qeverisëm me njerëz mirë, me njerëz ndershëm, me njerëz që di. Kështu që i kemi të identifikume edhe nevojat e Shqipolit, edhe me trotuare, edhe me ndryshim publik, edhe me gjitha çështjet e tjera. Mbi të gjitha e kemi punësinë. Hamza premtoi edhe shumë projekte të tjera për Mitrovicën, duke përfshirë edhe liçenin, kompletimin e infrastrukturës dhe gjelbrimin më të madh. Kandidati i PDK-s për kryetar të Prizrenit, Shaqir Totaj, është takuar sot me një pjesë të mësimdhënësve të kësaj komune. I shoqëruar edhe nga nën kryetari i PDK-s Enver Hoxhaj, Totaj premtoi depolitizim të arsimit. Do të bëhet depolitizimi, do të ulet dukshëm ndikimi politikës në selektim të njerëzve për pozicione franceske. Spari do të kemi një drejtorës e një drejtorish kompetente, jo veç njësi arsimit. Për njës i menagjimit në sferën arsimit që është e domosdoshme. Ndërkohë, gjatë ditës, kandidati për kryetar Shaqir Totaj është shoqëruar edhe nga kryetari i partisë Memli Krasniqi, të cilët kanë vizituar këshillin e bashkësisë islame në Prizren. Ata thanë se janë aty për të vlerësuar lartë punën shumë dimensionale, jo vetëm në ngritjen shpirtërore të besimtarve, por edhe si që shprehen në angazhimet që bën ky institucion në komunitet dhe në shërbim të tolerancës dhe bashkëtesës fetare. Kandidati PDK-s për kryetar të Prishtinës Uran Ismaili ka premtuar se gjatë vitit të parë të qeverisjes së tij, rregullimi i infrastrukturës për menaxhimin e mbeturinave e deponive të tyre ilegale do të jetë prioritet për një Prishtinë të gjelbër. Gjatë vizitës që i bëri njerëz prej deponive ilegale në kryeqytet, Ismaili tha se do të angazhohet që të rregullojë dhe të organizojë grumbullimin e mbeturinave të gjeneruara nga të gjitha bizneset në Prishtinë. Do të rregullojmë dhe organizojmë grumbullimin e mbeturinave të gjeneruara nga gjitha bizneset në Prishtinë. Po ashtu, do të vendosim kamera në të gjitha deponit ilegale të kryeqytetit, ku aktualisht hudhen mbeturinat në mënyrë ilegale dhe krijohen deponi si kjo gjithandej nëpër qytet. Ismaili premtoi edhe ndërtimin e qendrës për trajtimin e mbeturinave në kryeqytet, pasi sipas tij, deponit ilegale rëndojnë dhe rrezikojnë jetën e qytetarëve çdo ditë. Kandidati i LDK-s për kryetar të Podujevës Ekrem Hyseni ka shpalosur programin e tij qeverisës. Sipas Hysenit, prioritet do të jetë reformimi i shëndetësisë primare, arsimi, infrastruktura, bujqësia e ekonomia. Do të fuqizojmë dhe aktivizojmë rinin tonë në tregun e punës, do të mbështesim sportistët dhe artistët tonë, do të japim vendin e merituar trashëgimisë sonë historike dhe kulturore. Unë zotohem publikisht, para jush që me besimin tuaj do të qeveris për të gjithë dhe njësoj. Unë zotohem se dera ime do tjetë çdo herë hapur për të gjithë qytetarët e komunës e Podujevës. Unë zotohem se do të punoj me integritet, përgjegjësi dhe do t'jap llogari para secilit qytetar. Vizionin për Podujevën, Hyseni tha se do t'a realizoj përmes projekteve konkrete. Projekti ngrohtore së qytetit, ekonomia llapjane për tregun evropian, Podujeva digitale, qendra multifunksionale për rini, një arsimim i orientuar në drejtim të tregut të punës, Podujeva urbane, liçeni akumulues në pollat, transformimi i plot i parkut qytetit i njohur ndryshe parku i Pishave, dhe do të asistojmë me çdo mjet që kemi për ta funksionalizuar sa më shpejt spitalin e qytetit. Gjatë shpalosjes së programit qeverisës, Ekrem Hyseni ka prezantuar edhe kandidatët për asamble komunale të Podujevës. Kandidatja Lidhjes Demokratike të Kosovës për kryetare të Ferizaj Sibel Halimi, në kuadër të aktiviteteve të saj elektorale, ka takuar disa zejtar të qytetit. Ajo ka thënë se zejtaria është trashëgimi kulturore e Ferizajt dhe për këtë arsye ata meritojnë më shumë. Po të premtoj që pa e regullu një shtëpin edhe pa e hapë dyrt shtëpin njerëzve të ndershëm edhe qytetarve të mirë, na nuk mundemi as me qeverisme. Halimi është zotuar se me programin e saj qeverisës, zejtarët do të mbështeten përmes subvencioneve dhe granteve, pasi, si që shpreh ajo, ata janë identiteti i qytetit të Ferizajt.
Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, përmes një video deklarate, ju është drejtuar qytetarëve të Istogut për zgjedhjet e 17 tetorit. Haradinaj ka thënë se mburret me Istogun, njerëzit dhe resurset që ka. Ai ka siguruar qytetarët e Istogut se me Beg Berishën kryetar dhe me ekipin rreth tij, Istogu do të kaloj komuna tjera me zhvillim dhe do të jetë shembulli qeverisjes së mirë. Po për të zhvilluar Istogun, sa të kërkohen njerëz fuqishëm, vendimarrës, kërkohet kryetari i komunës Beg Berisha. Ju siguroj se me Bekën Istogu do t'i kalon komuna tjera me zhvillim dhe do të jetë shembull i mirë i qeverisjes në vend. Haradinaj tha se rreth Beg Berishës janë mbledhur ekspertë të zot, njerëz të dalluar dhe familjarë të mirë.